Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. E falenderojmë Allahun xhalla shanuhu, e përshëndesim Muhammedin alayhis salam, familjen e tij, shokëve e tij dhe gjithë ata cilët e ndjekin rrugën, traditën, sunetin e tij deri në ditën e fundit. E lutim Allahun xhalla shanuhu që më shpërbly për durimin, sabrin që e keni mi kalu disa minuta së bashku këtu. Inshallah po vazhdojmë me temën rreth sjellurit me Kur'an. Qysh m'ia dhon hakun Kur'anit, po m'ia dhon hakun pa ja ditë vlerën është problem. E Allah në i buf nasib me e kuptu hakun, m'ia ditë vlerën Kur'anit para se me kalu koha. Se sidomos senave të mira gjithmonë njeri ja vdin vlerën masi ti ikim pe dorë, masi ti hup mundësia. E inshallah na sa i përket Kur'anit, Allah na i bën nasib me e kuptu herët. E këto ditë që na kanë metë Allah alem sa kena mërnu, mu shëshru me ta. Allah me na i bu Kur'anin shëshrus në dynjet, në varë edhe në ahiret inshallah. Për që ta, Kur'ani ja ka me ardhë ndihmtar, shefatgji, për se cilin prej neve, me të pështu për i denimit, ja Allah në rujt ka me ardhë argument kunder neve. Inshallah në bëm për aty e qilë, Kur'ani na i nimon, e jo na i rënon. Kur është e vlera që duhet mu marrë me Kur'an, ka shumë arsye, ka shumë sebepe që pikum marrjes me Kur'an, sidomos rinia. Plesht e kanë një farë arsye, jo s'kanë mësu me vakt, tash janë plake, kanë ma problem me kuptu, mirë po trit, po kanë vështërsi, po kanë ramp jo vjen me mësu. S'po mujnë me mësu let, e këto gjuhë tjera për mësojnë ma kollaj, se po folën për ditë e Kur'an, fort s'po miren njerëzit me të, subhanallah. Kur'ani, pejgambera e somë nga ka të regu që, shushetsekum dhe javën e kalum që Kur'ani gjithmonë t'jep të mira, gjithmonë t'jep bereqet, gjithmonë t'jep hajr. Një hadith pejgamberi alayhis salam thot, ai që e lexon Kur'anin rrjedhshëm. Ai që e lexon Kur'anin mirë, rrjedhshëm, që jep hakun dhe dikon se haku më dhon Kur'anin, kjo është problem, po më mundu me lexu Kur'anin mirë, me rregulla, me tajvid, me zbukurim zonit, me meditim, me këtë këtu, thot pejgamberi alayhis salam, ai njeri që lexon Kur'anin rrjedhshëm është bashkë me melaqet e nderume. Po ai që se lexon rrjedhshëm le ta lën krejt. Është mirët me të. Që ja bujnë ana. Ja. Të pejgamberi sa ai që e lexon Kur'anin me vështirësi, ka problem me lexu Kur'anin. Nuk e ka lehtë sikur ai që e lexon se sa vjet, thot pejgamberi alayhis salam ai ka 2 sevape. Ai ka 2 sevape. E ka sevapin e leximit Kur'anit, sevapi i dytë e ka sevapin e mundimit që e përjeton gjatë leximit Kur'anit, që nuk e lexon kollaj, që hjek vështirësisë në lexim Kur'anit, edhe për këto ka sevap. Tash dikush më thon, atëherë nëse pëmsesha me lexu kur rrjedhshëm se pi marrsha 2 sevape, ja. Sevapi i parë ke ai që e lexon Kur'anin rrjedhshëm, pra është bashkë me melaqet e nderume. Bo ai që ka vështirësi e ka shpërblimin edhe të leximit edhe të vështirësisë të mundimit që e gjon ta. Hadith tjetër thot pejgamberi alayhis salam, kush e lexon Kur'anin, po se kalon vish me kaq pejgamberi son, vish kush e lexon Kur'anin, po ka thon kush e lexon Kur'anin, edhe punon me to. Edhe punon çka thot Kur'ani, jo vish me lexu ashtu. Thot pejgamberi sa nesër në ditën e gjykimit, ngani mirë çet hadith. Veç çita me kon hiç më shumë mos më pas shpërblim Kur'ani, veç çit hadith, vallahi ja kish vlerë më marr me të. Më shumë se sa që mirëm në realisht. Thot pejgamberi sa ai që e lexon Kur'anin dhe punon me to, nesër në ditën e gjykimit, prindërve tina, babës dhe nonës, thot pejgamberi alayhis salam, do t'ju vendosen kurora në kokat e tyne, kanë me bot drit, që ato kurora kanë me shëndrit nur ma shumë se sa djeli i dynjes që ka shëndrit. Ky dielli që e shëndrit këtë dynjejen, këtë bota për tina marrin drit,
Në ditën e gjykimit, baba dhe nana i lexuesit Kur'anit dhe që ka punu me Kur'an, Allahu ka më u vendos, ka më urdhëruar ju vendos kurora në kry që kanë më bu më shumë dritë se sa dielli. Kjo kujna prindve tina. Prindve atij që ka lexuar Kur'an dhe që ka punu me ta. Çka në mërmendja çfarë shpërblimi ka për evladin, për ato që e ka lexuar dhe ka punu me ta. Kur prind kanë kësi shpërblimin në xhenet, çfarë ka evladi? Ha? Për çfarë do të thotë kur prind e pas kanë këtë sevap, e ai që e ka lexuar dhe ka punu me ta, ai ka sevap edhe më të madh. Ibn Abbas i thot ai që në zemrën e tina s'ka diçka prej Kuranit, ai është si shtëpia shkatrume. Shtëpi shkatrume, a shkon dikush me banu? Ha? Dihet ku shkon. Ha? Allah na rujt. Allah na rujt ata që janë shirri i vetit edhe i tjerëve, që atu mund të me shku dikush, edhe ato ku shkurce, jo me banu. Për që ata ka thonë Ibn Abbasi, ai që në zemrën e tij s'ka diçka prej Kuranit është sikurse shtëpia e shkatrume. Hadith pejgamberi sa një hadith tjetër thot, 3 personave nuk ja din vlerën ose i nënçmon, i nënvlerëson ata, veç munafiku. Nuk ja din vlerën, nuk ja din kimetin, 3 persona veç munafiku. Ai që është munafik, ai s'ja din kimetin atij njerit. I pari, thot pejgamberi sa udhëheci i drejt. Udhëheci i drejt, s'ka thonë veç hoxha i drejt, po çdo kush që udhëhec, pej atij zoti i shtëpisë e deri te kryetari i shtetit, që është i drejt, këtij ja ka noti veç munafiku. Ai që ka zemrën e prishtë, ai që është dyftyrsh. I dyti, një plak i cili u plak në islam. Plak që u plak në islam. Qysh plak që u plak në islam? Ai pe fëmijë s'kon plak, apo është rrit në islam. Edhe u e kanë zonë pleshnia, është surumov, është plak në islam. Edhe Allah e bën nasib me vdekë dhe si musliman. Inshallah Allah i keve dhe me bën nasib. Kjo është i dyti që ja ka noti veç munafiku. Edhe i treti është ai që mirët me Kur'an, punon me Kur'an, lexon Kur'anin, ja mëson tjerëve Kur'anin, këtina ja ka noti veç munafiku. Allah xhashon ai bof nasib me ditë vlerën. Ebu Hurajra radiallahu anhu, një shok i pejgamberit, ai sa më thotë në shtëpi ku lexohet Kur'ani, aty thotë ka qetësi, aty ka bereqet, aty prezantojnë melaqet, aty largohet shejtani. Në shtëpi pra, ku lexohet Kur'ani, ku lexohet Kur'an, çka ka bereqet, ka nur, ka qetësi, rahatllëk. Melaqet janë në shtëpi e shejtani largohet. Në shtëpi ku s'lexohet Kur'ani, janë krejt kundërt atë e kësajna. Për që ta e ke po, ka prej familjeve, namaz jo, Kur'an jo, Ramazan jo, harame sot dush, të këshia sot dush, gibet përgojim sot dush, amoralitet, këtë këtu. Edhe apet thënë, qa u bo me diçka s'pëna shka marë, me shku me fry dikon. E kini ni? Me këtë haram, edhe këshyra pet me shku marë, po te për që s'po të praptohet këtë. Ajnë me Kur'an edhe me namazë, me këtë tu edhe, subhanallah s'prova s'pënalen, këta këtë, Allah e në arrujt në haram të gjytën, edhe apet s'pëna shkon marë. Subhanallah, farë fjale ka thonë Sufjan e Thauri, njënë prej gjeneratës selefit, një njëri që shpeshe përmenu me marë më shemull. Thët, aj njëri që lezon Kur'an. Ngën e mirë që të fjallë, subhanallah. Vi që ta me munal me përjetu njëri me shpirt, adin me imaginu, thët, aj njëri që lezon Kur'an. Kësë është fjallë e pejgamberit. Asë është ajet Kur'anit, fjallë e një burit devotshëm. Dhe taj njëri që lexon Kur'an i mjafton që vjen një melaqe dhe e puth mes dy syve që të më në lullet ballit. Ai që mirët me fjalën e Allahut xhaleshanu, vjen një melaqe dhe e puth mes dy syve, pra e puth në ball. Për që ta kanë thonë njerëzit e devotshëm, ai që shoqërohet me Kur'an, ai mos të llogarit veten fukare. Edhe në qofë se kushtet ekonomike i ka trona.
Po ai që shoqërohet me Kur'an, ai që se merr librin e Allahut, ai që se intereson për librin e Allahut, të kof pasuniki më i madh në sytë njerëzve, ai nuk ka pesha, s'ka kurfar pasunie te Allahu shumë. Është i pavlefshëm, nuk ka kurfar vlerë. Për çata është thonë që me kërku knatësin, lezetin e kësaj feje, këtij dinit, në 3 sene duhet me kërku. E tek shyrëm na, one, tjetër, a shijojna ëmbëlsin e imanit edhe të këtij islamit në qito sene ajo. E para, ëmbëlsia, lezetlëku i këtij dinit, shijohet namaz. A shijojna në ëmbëlsin e namazit, se cili let përgjigjet në vetën e vetë. E dyta, në dhikr, me kujtu Allahun xhaleshonu. Jashtë namazit, namaze, rrugës, e ku do që ti është kur bish me flet, kur të bëjsh dhikr, apo e nin me zemra, apo nin knasi, apo knoqesh kur po bën dhikr, kur pe kujton Zotin. A di ç'është më knoq, shumë thjesht pja marrni shembull. Kur e kujton ti dikonin që e don, na shok që e ke di shumë, Zoti e pashmëshiron nëse ka vdek, ose nëse tu ka largu, ka shku diku larg, mos e ki o fjala. Ama kur e kujton çastet me të në herë që e knoq, veti, kërkush s'është të po, ama të kesh, të knoq, një lezet, e ke përjetu në herë? E kur e kujton Allahun, atë ka ndodhë kështu, të e kujtu Allahun mu knoq, me të kesh, që shkime do njëzër para Zotin, kjo është me një lezet lëkën dhikrit. Kjo është e dyta, e para ke, me një lezetin namaz, e dyta në dhikr, edhe e treta ku? Në Koran. Ose ka vdek, ose është në kolaps. E duhet me lutë Allahun xhaleshonu me na ngjall zemrën tonë. Tjetra, kur është fjala e marrë me Kur'an dhe mësimi i Kur'anit përmenç dhe leximi i tina, shoqërimi me Kur'an, dietarët ka për dietarët që kanë thonë derexhet, shkallët në xhenet, pozitat. Sa ki me kanë nalt në xhenet, qysh është xheneti shkallë të nalt, xhenemi është shkallë të poshtë. E xheneti është të nalt, apo? Do t'i thuhet nesër në ditën e gjykimit, atij që ka lexuar Kur'an, që është shoqëruar me Kur'anin, që ka jetu jetën me Kur'an, ikra wartaqi, lexo edhe ngritu. Lexo edhe ngritu, çush ke lexuar në dynjat. Vani jot, pozita jote e mromt. Shkolla jote e fundit është te ajeti i fundit ku e ki të mrontin. Që ato e ki pozitën e mromt. Ne pa që ditë Kur'anin dhe në gjysë, qash so ka ajeti Kur'anin dhe në gjysë, qash nalt e ki pozitën. Ne pa që ditë Kur'anin përmenç. Po dhe ja ke dhonë vlerën, ke punu me to, ja ke dhonë hakun, ke punu me Kur'an, atëherë kime pas qatë pozitë. Sa shkolli ka gjeneti, thojnë disa për djetarëve që gjeneti i ka 6236 shkollë. 6236 shkollë. Këto me argument se qash ajeti i ka Kur'ani. Ajetet Kur'ani që në 6236. Pra nëse ke ditë Kur'anin komplet, ja ke dhonë hakun, je shoqëruar me Kur'an, ja ke ditë vlerën, kime pas pozitën në shkallën e 6236. Njëri tha, jo Allah, thonë, i divi që nota i nota. Një 3-4 ajete, tha, s'po këm qef me shku më nalë, tha se më mirën med. Në gjenet, së mirën med. Në gjenet, as ka marrit meve, as ka gripa, as ka smuja, as ka mërzia, as ka siklete, as në ngushlëke. Në gjenet, kur gjyqë? Qa ta prish lezetin e gjenetit, s'ka në gjenet. E njëni pa, kështë adin, unë e mirën med, tha, kam fobi pe i nalësis, tha. S'ka fos menis. Allah në uzo. Tjetër, tash do t'i përmenun pak edukata kur të mirësh me Kur'an çka është. Për edukatës kur mirësh me Kur'an është me pas abdes kur lexon Kur'an. A bën me lexu pa abdes? Bën, por nuk është e pëlqyeshme. Se është fjalë e Zotit, është fjalë e shejt. Të shmekoni paqt. Është mirë me marr abdes kur të lexosh Kur'an. Është mirë kur të lexosh Kur'an mu kthy prej kible. Është mirë kur të lexosh Kur'an, me kon në këkërshpinë, apo? Është mirë kur të lexosh Kur'an, më ul sikur nxonci para mësuesit. Është mirë Kur'an kur të lexosh që mu bo sikur po kon. A e mirat mirës është me kajt kur të lexosh Kur'an. Me përjetu Kur'anin.
Për çata e dini rastin kur pejgamberi son momentet e fundit të jetës tina kur është kon, edhe që s'ka mujt më dal imam, më fal namazin xhamatit, i ka thonë Aishës për me ullnu Ebu Bekrin babën e sajna, me dal imam më fal namazin. Ka thonë Aisha radiallahu anha, ka thonë ja Rasulullah, Ebu Bekri kon shumë namaz. Kur lexon Kur'an Ebu Bekri kon shumë, s'kan me marrë vesh njerëzit çka tu thonë. Ebu Bekri kur ka lexu Kur'an ka kaj. Pejgamberi sa ka thonë urdhnoje Ebu Bekrin le t'ja fal namaz. Ebu Bekri është koni tillë. Po hadithi ka thonë pejgamberi sa kur të lexoni Kur'an çani. Po nëse s'muni me çajt, bënu sikur po e përjetoni të kajtni. E jo me lexu Kur'an, tu lexu Kur'an e nal Kur'anin ku ti këtë ty dhe ja kërset muhabet me atjetën tu bu muhabet apet janë nisu. Nuk është edukat, se është fjale Allah xhaleshanu. Prej edukatës kur miresh me Kur'an është që me lexu Kur'anin edhe me zbukuru zonin gjatë leximit. Me lexu Kur'anin edhe me zbukuru zonin. Për çfarë ka thonë pejgamberi alayhis salam, nuk është prej nesh, transmetohet që ka thonë nuk është prej nesh ai që nuk e zbukuron leximin e Kur'anit, është fjala me za të mirë. Kur të lexon Kur'an është mirë me e kënaq ato që e ndëgjon. Tjetra është që te ajetet e sejdës që janë 14 vende në Kur'an ku duhet me bëj sejdë kur të ndëgjosh atë ajet ose të lexosh ose pe dikujt tjetër, duhet me bëj sejdë. Duhet mira Zotit në sejdë. 14 vende në Kur'an janë, pra ka thonë pejgamberi alayhis salam kur biri Ademit, është fjala e insani, lexon Kur'an dhe vjen te ajeti i sejdës ku duhet me ron sejdë. Bjen sejdë, shejtani ik edhe kon. Ik shejtani dhe kon. Thet u urdhnu biri Ademit me ron sejdë ra. U urdhnova unë me ron sejdë, e refuzova, e meritova kon. E meritova mallkimin e Allahut xhaleshanu. Tjetra, është mirë që Kur'anin e bë hatme. Kush nuk din arabisht, shqip. Ebu Hanifja ka thonë ai që e bën Kur'anin hat me 2 herë mëna vitit, e ka hek barën për gjithësinë, ja ka dhënë hakun. 2 herë mëna vitit, me argument që Xhibrili ka ardhur pejgamberi sallallahu vitin e fundit të jetës tina, ja ka lexuar Kur'anin 2 herë. Pra Ebu Hanifja ka thonë pra minimumi për më ja dhënë hakun Kur'anit është 2 herë vjet me bu hatme. Na sahar një jetë e bujmë se jo në vjetë. Allah e njësalla në mësën me bu, po edhe e qka është me e pakta ose maksimumi është 7 dit. Abdullah ibn Omerit pejgamberi alayhissalam ja ka kuzu që ma pak se 7 dit mos me e lexu Kur'anin. Për shkak që mi a dhon hakun me e lexu, me buhat, me po edhe me e kuptu. Tjetra është edhe fundit Kur'anin për edukatës është që me e lexu me meditim edhe me përjetu ato. Për çta ka thonë Enes ibn Malik, ka njerëz që e lexojnë Kur'anin, po Kur'ani i mallkon ata. Allah e na ruaj. A di çfarë është me të mallku Kur'ani? Me pa xhenet me sy kurrje. Ka njerëz që e lexojnë Kur'anin, Kur'ani i mallkon. Allah e na ruaj. E lexojnë Kur'anin, po e lexojnë astaghfirullah për përfitime të këqija. E përdorin Kur'anin, Allah e na ruaj, për punë që ka s'duhet mu përdor. E përdorin Kur'anin për zbukurim e jo për meditim edhe për përfitim dajtina. Jo për me e qitë në praktik. Jo për... Kur'ani ka zbrit për me punu me to. Kur'ani ka zbrit për me i shëru zemrat me to. Për qëta ka zbrit Kur'ani? Kur'ani ka zbrit për me konë kushtetut e junja. E nëse nuk përdorit Kur'ani kështu atër, Allah në arrujt mundet me konë kunder argument për neve nesër në ditën e gjykimit. E inshallah Allah xhaleshon hu na i bën nasib që me konë për atyre cilë Kur'anit mundohum ja dhon hakun. Wallahi po them që i vetmi sen që Allah xhaleshon na i ka dhënë mundësinë përmes tina me fitu xhenetin edhe kënaqësinë Allah xhaleshon hu, mas namazit e që kena mundësi shumë lehtë me fitu është edhe Kur'ani, që na pelojmë mas shpine. Inshallah Allah në e bërë nasib me ja kuptu vlerën sa jemi në dynjet, e jo kur të vjen momenti me thonë, të kisha më këthy, të kisha me lexu, të kisha me punu me ta, pa atër bëhet vonë. Inshallah Allah xhaleshonu na bën pej banorëve të veçantë të Kur'anit, e inshallah Allah na bën dashur tina me fjalën e tij. Allahu ju shpërbleft, e na i bëni halal, e qulu qawli hadha.